Ndërkohë, do doja t'ju pyesja pak edhe përsa i përket forcave të rendit, zotë ministër, besoj gjarja e rënd e vrasjes 25 vjeçare që ne të gjithë e kemi pranuar si nga ngjarjet më të rënda, të çon edhe drejt reflektimit çfarë duhet përmirësuar. Për shembull, unë dy gjëra, dy mangësi i kam zbuluar edhe personalisht. Për shembull, pse nuk funksionon ligji për sa i përket kamerave të trupit, se jam i bindur që ai punojës policie, po të kishe patur kamerë trupi, nuk do të kisha bërë atë vrasje. Dhe e dyta, ngre pik pyetje të thella mbi Akademinë e Policisë në mënyrën se si merr në, le të themi, merr në instruktim pikërisht elementet e rinj. A do bëhet, kur do bëhet një analizë e kësaj natyre, çfarë duhet ndryshojë sipas jush tek forcat tona të rendit? Analizat për këtë ngjarje po bëhen të thella. Së pari po bëhet hetimi penal me shumë përgjegjësi dhe me shumë impenjim të strukturave përkatëse të SHÇB-s dhe të prokurorisë. Së dyti po bëhen analizat e policisë, analizat e brendshme të policisë për të parë se çfarë mund të mësohet nga kjo ngjarje dhe do të mësohet, besoj shumë çka për kësaj ngjarje. Nuk është çështja e kamerës trupit, më lejoni që të tua them këtë, si konkluzionin nuk bazohet, për arsye se kamera trupit do të na kishte provuar ecurinë e ngjarjes. Në fakt, ecuria e ngjarjes tashmë është e provuar, sepse përveç kamerave trupit, ka patur një mori kamera të tjera të mjedisit atje, të subjekteve private apo publike, të cilat dokumentuar gjithë dinamikën e ngjarjes, dhe nuk ka pikë pyetje për dinamikën. Dhe këto ka qenë dhe arsyet përse ne jemi prononcuar që në kryet herës si Ministri e Brëndshme, pra përmes SHÇB-s, që një ngjarja është në tejkalim të kushteve ligjore të mbrojtjes nga ana e punonjësit policisë. Pra nuk është që ka pikë pyetje në dinamikën e kësaj ngjarje. Ngjarja është e zbardhur e gjitha në detaje. Të lutem zotë ministër, sigurisht që policia ka nevojë për herë të analizojë, por sidomos këtu ka nevojë të analizojë dhe të përmirësojë standardet e punës saj. Por me sa po shohim ne deri tani, nuk evidentojmë defekte në zinxhirin e komandimit apo drejtimit policisë. Është e gjitha sipas vlerësimeve të deri tanishme, të cilat nuk janë mbyllur në këtë aspekt, është e gjitha një dramë e sjelljes së papërshtatshme të një punonjësi të vetëm të policisë së shtetit, në një moment të caktuar, i cili duhet sqaruar se pse. Pse nuk e dim ne, por edhe vetë punonjësi i policisë deri tani nuk ka dhënë shpjegim se pse. Në fakt, sepse do të kërkoja me shumë mirë kuptim, sepse unë e di që ndoshta s'është pozicioni juaj, por përderisa na that një vërtet të shumë të rëndësishme dhe që ka interes për opinionin publik, kur that që dinamika është pothuajse 100% e zbardhur, mund na thoni diçka, një detaj më tepër, si ka ardhur kjo vrasje, si u shkua, si qelloi punonjësi i policisë ndaj 25 vjeçarit? Këto detaje lejoni që ti mbaj atje për vetë aq sa di, por nuk di për përfundimin që është arritur. Pra, është arritur, mu më është raportuar përfundimi, dhe përfundimi është ky që nuk ka asnjë segment të gjithë harku, do të thënë një segment të kësaj ngjarje të pazbardhur. Dhe konkluzioni i lidhur me këtë është që kemi tejkalim nga punonjësi i policisë. Tejkalimi i cili duhet shpjeguar vetëm pse ka ndodhur. Ka ndodhur nga frika, ka ndodhur kudi nga keqdashje që normalisht përjashtohet, se s'ka pas asnjë lidhje me viktimën në kuptimin, por këto segmentet e motivit dhe të detajeve të vendimarrjes punonjësit policisë në atë çast mbeten për të sqaruar në rrjedhjen e mëtejshme të hetimit.